Shifrit e Behluli është një nga ikonat e muzikës popullore shqiptare. Ajo dhe familja e saj janë pjesë e medjave roz që shumë vite. Ditëlindjet, fejesat e dasmat në familjen Behluli u bën mjaft të komentuara ndër vite, por për Shifritën dhe bashkëshortin e saj Lulin, këto vite ndikuan mjaft pozitivisht, shkruan Kosovarja. Ata nga vit në vit, por rinohen e kjo shihet qartë nga fotografitë e publikuara. Kush është arsyeja? Sigurisht, të gjithë do të komentonin që familja e lumtur dhe rehatia krijuar me fëmijët, nipat dhe mbesat.